Drejtori ujësjellës kanalizimeve në Vlorë Shkëlqim Leskaj, shoqëruar nga nën kryetari për infrastrukturën pranë bashkisë Vlorës Afrim Qendro, kanë prezantuar sot zyrat e reja të kujdesit ndaj klientit të ujësjellës kanalizime Vlorë, të vendosura pranë Alfa Bank në zonën e ishtregut të Orizit. Prioritet për ne mbetet shërbimi sa më i mirë ndaj klientit, tha Leskaj, ndërsa theksoi se përmirësimi i shërbimit duhet shkojë paralelisht me ndërgjegjësimin e qytetarëve për të paguar detyrimet ndaj Sha Ujesjllës. E për këtë, tha ai, kërkojmë bashkëpunimin si të konsumatorëve familjarë ashtu dhe të bizneseve. Atëherë prioriteti jonë si ndërmarrje është shërbimi ndaj qytetarëve. Sot ne jemi mbledhur për të promovuar zyrën e re. Promovimi i kësaj zyre është direkt për shërbimin ndaj qytetarëve. Në këtë rast ne kemi pas një zyrë me gjysmën e kësaj sipërfaqe, në një pozicion jo të favorshëm për të shërbyer qytetarëve. Ktu ne kemi përveç sipërfaqes madhe që është krijuar një ambient i përshtatshëm për të shërbyer qytetarëve, kemi shtuar personelin e shërbimit ndaj qytetarëve dhe njëkohësisht kemi shtuar dhe personelin e arkëtimit qytetar. U bëi thirrje qytetarëve që nëpërmjet juve dhe ata ne do të shërbejmë gjithmonë, do jemi gatishmëri për shërbimin ndaj tyre duke plotësuar gjitha ankesat dhe kërkesat e tyre, por dhe ata të kenë në plan të parë pagesat e detyrimeve ndaj ndërmarrjes tonë. Ky investim që është bërë këtu te kjo zyrë është bashkëpunim me bizneset e Vlorës, është një vlerë e investimit të është rreth 5 milion lekë të vjetra. Ne në vazhdimësi do vazhdojmë që të krijojmë zyrat të reja për të shërbyer dhe për të qëndruar sa më afër qytetarëve. Ky është prioriteti jon si ndërmarrje për të arritur objektivat që kemi në vazhdimësi. Nën kryetari për çështjet e infrastrukturës pranë bashkisë së Vlorës Afrim Qendro tha se kjo është një ndërmarrje që pa një bashkëpunim midis biznesit dhe qytetarëve nuk shërben. Jemi në një situatë jo të këndshme në qytetin e Vlorës, tha Qendro, ku kemi një minimum në pagesën e qytetarëve karshi faturave të ujit. Kemi abuzivizëm me linja dyshe. Jemi ndër qytetet që paguajnë më pak ujë në Shqipëri, jemi në nivelet gati 30% të pagesës. Nëse ne nuk sigurojmë që qytetarët të paguajnë ujin, atëherë uji do të vazhdojë të jetë problem në këtë qytet. Unë përsëris thirrje ndaj bizneseve, ndaj qytetarëve dhe të gjithë atyre që marrin shërbimin nga ndërmarrja e ujësjellës kanalizime, të mirë kuptojnë dhe të kryejnë pagesën e faturave, tha Qendro. Kjo është një ndërmarrje SHA e cila funksionon në të ardhurat e veta. Pa një bashkëpunim dhe pa një frym të tillë midis qytetarëve, bizneseve, kjo ndërmarrje nuk shërben. Ne jemi në një situatë jo të këndshme në qytetin e Vlorës, kemi një minimum në pagesën e qytetarëve karshi faturave të ujit, kemi abuzivizëm me linja dyshe, jemi ndër qytetet që paguajnë më pak ujë në Shqipëri, jemi në nivelet gati 30% të pagesës. Ky është një model që në qoftë se ne bashkëpunojmë me bizneset, ata janë pjesë e këtij qyteti, e duan këtë qytet dhe ne së bashku mund ta bëjmë të punë. Drejtori në nënvizoi në qoftë se ne nuk sigurojmë që qytetarët të bëjnë pagesën e ujit, atëherë ndërmarrja do jetë jo rentabël dhe uji do jetë të vazhdojë do jetë problem në këtë qytet. Kështu që unë përsëris thirrjen ndaj bizneseve në radhë parë, qytetarëve në radhë dytë dhe gjithë atyre që marrin shërbimin nga ndërmarrja, ta mirë kuptojnë dhe të bëjnë pagesën e faturave. Kemi biznese në Vlorë të cilat paguajnë si banesa. Kemi biznese në Vlorë të cilët kanë shumë vite që nuk paguajnë fare. Ndërmarrja krahas thirrjeve që bën, krahas punës që do bëj, do filloj dhe me prerjen e ndërhyrjeve të paligjshme në gjithë qytetin e Vlorës, kështu që të bëhemi gjithë bashkë, i kërkojnë ndihmë dhe medias në këtë rast, që ne të kthehemi në një qytet i cili të jetë jo në këto nivele, në qoftë se Vlora duhet të kthehet në një qytet turistik, të mirë fillt me rëndësinë që ka në turizmi shqiptar, ne duhet të sigurojmë ujin qytet dhe uji nuk sigurohet vetëm nga ndërmarrja, po sigurohet nga bashkëpunimi dhe nga fryma e mirë që ekziston midis ndërmarrjes dhe qytetarëve. Lidhur me numrin e ulët të argëtimeve, Leskaj i tha se me masat e marra nga ky institucion, vetëm muajin e fundit argëtimet janë rritur me 15%, ndërsa synojmë, tha ai, që deri në fund të vitit argëtimet të shkojnë në masën 65%. Neve kemi marrë masat konkrete gjithë punonjësit e ndërmarrjes, sektori shitjes me ardhin në detyrë kemi marrë informacione e dur dhe është bërë shpëndarja e faturës të gjithë debitorëve. Pasi kanë marrë informacioni, ne kemi filluar me grupe pune, kemi bërë prerjen e furnizimit me ujë për shumë abonent, si familjar edhe biznese,
kemi goxha rezultate nga kjo nisp, shumë biznese dhe shumë familjar kanë arritur, kanë filluar të bëjnë pagesat dhe kanë bërë akt marrëveshje me ndërmarrjen për pagesën e këtyre detyrimeve me këste. Njëkohësisht, gjithë stafi i ndërmarrjes është në teren për të evidentuar edhe lidhjet e paligjshme. Kemi goxha biznese që kanë qenë paligjshme, ata përveç se është ndërprer uji, është vënë një gjoba për kace dhe ata kanë ardhur, kanë bërë kontratë tek neve. Ka dhe objekte ndërtimi, ndërtues që ishin bërë lidhjet e ujit dhe nuk ishin bërë kontrata me ndërmarrje dhe këto ne kemi evidentuar dhe kemi bërë ndërprerjen e ujit këtyre pallateve dhe kanë ardhur dhe kanë lidhur kontratën dhe vazhdojnë në vazhdimësi që bëjnë pagesën e ujit. Kemi ndryshim goxha në artim të dy muaj, është rritur rreth 15% arktimi në nivel, me fjalë ka rritur në nivellet kënaqshme. Ne me planin e që kemi deri në fund vitit, arktimet do arrin në masën mbi 65% të arktimeve korrente dhe do kemi edhe 10% të arktimeve të debive të mbarshme. Sa i përket numrit e arkëtimeve, edhe në kryetari infrastrukturës në bashkinë e Vlorës Afrim Qendro, tha se prioritet mbetet rritja e tyre, dërsa evidentoi dhe projekte të cilat së shpeti do të implementohen në disa nga zonat më problematike për furnizimin me ujë të pishëm në Vlorë dhe në njësitë administrative. Nuk është hera e parë, ose jemi në momentin që është në këtë nivel. Në këtë nivel ka qenë. Problemi është se si ne së bashku të rrisim arkëtimet. Nga ana tjetër dua të bëj edhe një njoftim të shkurtër, ne kemi bërë një projekt i cili ishte ndarë në disa lotë. Kemi lagjen Karabash, Partizani, fabrikën e Qimendos, Babice e Vogël dhe 15 fshatra në Novosel. Janë projekte të miratuara, të plotësuara me gjitha detajet dhe bashkia e Vlorës i ka nisur pranë drejtorisë ujësjellësit në Tiranë, drejtorisë përgjithshme të ujësjellësit dhe ne jemi besim plot që do marrim investime nga qeveria për këto zona. Nuk jam në gjendje sot të them se cilat nga këto, por ne kemi kaluar fazën e parë, kemi dorëzuar projektet mirëfillta të sakta për gjitha këto zona që thash dhe sidomos objektivi jon janë zonat e qytetit që përmenda, të cilat janë shumë problematike për shumë vitesh. Zyrat e reja të shërbimit ndaj klientit ujësjellës kanalizime Vlorë ndodhen pranë Alfa Bank në zonën e shtregut të Orizit.